Amanda Dedej është në zonë në klasën e 7 në shkollën një publike në nëshkruesi pavarsis në Bisefa, që në pamjet të parë duket një 12 vjeqare normale, por që në të vërtet është një kampione në karate, një sport në burëror dhe ka fituar 27 medalje ari. Në moshën 7 vjeqare ka fituar medaljen e parë dhe së fundmi është shpalur kampione Balkanit për të rejat. Amanda jeton në fshatin dushk të lushnjës dhe stërvitjen e ka filluar që kur ishte 4 vjeqe, me trajner babin e saj Lirim Dedej, që ës vërtet Amanda në këtë sport burrëror, si e balanson mësimin me stërvitjen, çmimet që ka fituar dhe dëshira për të bërë kampion bote. botë. Na i tregon ajo vet në një intervistë për televizionin ton. Unë ndihem krenare për uh, karaten. Uh, pas karateja është një sport uh, burëror, gjithashtu dhe spektakolar. Në qëfar moshe e ke filluar? Unë karaten e kam filluar në moshe në katër vjeqe. Kusht ka stërvitu? Babaj i një kosisht është e tra njeri. Ndeshjën e pare kam fituar në moshën 7 vjeqëm, ku mbaj kampionati i Karates të Tiran. Ndeshjën e pare pata me një vajz nga Tirana, dhe ndeshjën e dyte pata me një vajz në Shqiptarit të Kosovës. Dere tani, kam pasur një ndeshjë shumë të rëndësishme, e cila është ndeshja e Balkaniku, që mbajt në tivar të mandi të zi, ku në të dilja kampion e Balkani, duke mundur Serbin, 7-0, Sklovenin 6-0, 0, Bosnjën e Cerkovin 5 me 0 dhe Turqin dolem 0 me 0 dhe në vendim dola unë që fitova 3 me 2. Dhe aty unë është pala kampion e Balkanit. Amanda edhe pse ka fituar shumë qmime në sportin e karates, nuk është në bështetor dhe shpërbluer as njëherë nga shteti shqiptar, pavarësisht arritjeve të saj të cilat në bëjnë krenar. Shteti shqiptar nuk na paguan në çmimet që ne kemi marr. Nuk na paguan në nuk na paguan prismarjen ton në ndeshje. Nëse unë do të përfaqësoja një shtet tjetër, këto do të ishin mbuluara nga shteti që unë do përfaqësoja. Për këtë falenderoj babin i cili më mbështet në çdo eveniment që unë kam marr pjesë. Vitet e fundit është rritur numri fëmijëve që merren me karate, vetëm në Dushkë të Lushnjës, ekipi Bita e Shqipës numëron mbi 200 fëmijë të moshës nga 4 deri 14 vjeç që merren me këtë sport.